Mirëmëngjes të gjithëve të nderuar shikues, nisim së bashku fleshin informativ për ditën e sotme. Sot festohet dita e verës, e konsideruar si dita e largimit të dimrit. Kjo fest ka krijuar tashmë traditën e saj, jo vetëm në qytetin e Elbasanit, por edhe në qytete të tjera të vendit, e veçanërisht në Tiranë. Aktivitetet të shumta janë organizuar në Elbasan dhe Tiranë, përfshirë festivalin e Ballokumes, performanca muzikore, panaire e të tjera si këto. Socialistët kanë gati draftin për ndryshimin e kodit zgjedhor, të cilën e paraqitën në një tryezë me ekspertë Odirit. Partia Socialiste propozon depolitizimin e komisioneve zgjedhore dhe votimin e emigrantëve me post. Konferenca e kryetarëve parashikuar të zhvillohet të mërkurën në shtyrë, pasi palët ende janë larg të qenit dakord mbi objektin e hetimit të dy komisioneve parlamentare. Ndërkohë, kryeministri Edi Rama ka hedhur poshtë lajmin se ka bashkëpunuar me Sali Berishën, që ai e quan non grata. Pavarësisht se mbledhja e konferencës së kryetarëve nuk u zhvillua, Gazmend Bardhi thotë se po punohet dhe se uron që bisedimet të finalizohen siç u ra dakord në konferencën e kryetarëve të së martës. Nga ana tjetër, Saliani shprehet kundër këtyre bisedimeve, duke e deklaruar se kjo e dëmton opozitën, pasi sipas tij Rama nuk mban marrëveshje. Pas aferave që zbuloi emisioni Vetting në News 24, Elvis Berberi ka dhënë dorë heqjen nga drejtoria e rrugëve. Mësohet se ai ka dhënë dorë heqjen para pak ditësh, pas hetimit që SPAK ka nisur ndaj tij, ndërkohë që agjentët e SPAK dhe BKH-s i bastisën banesën, ku ju sekuastruan një sër sendesh personale si celular, laptop, dokumente gjithashtu. Berberi është një ndër drejtuesit e afërt të Ministres së Infrastrukturës dhe Energjetikës Belinda Balluku. Në seancën e radhës në GJK për çështjen Gërdeci, ish-ministri i Mbrojtjes Fatmir Mediu, i cili është nën akuzë për shpërdorim detyre, dha pëlqimin për ta dëshmuar përpara gjykatës, por në fund të procesit. Zyrtarët e Inspektoratit të Mbrojtjes së Territorit, Legalizimeve Hipotekës, Pushtetit Lokal në Sarand, janë arrestuar mbrëmjen e kaluar pas urdhër arresteve të lëshuara nga Prokuroria e Sarandës pas dyshimeve se kanë favorizuar ndërtimet pa leje. Prefektja i qarkut të Fierit, Raimonda Balilaj, nuk është paraqitur këtë të mërkurë në gjykatën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar për verifikimin e masës së pezullimit nga detyra dhënë për të. Balilaj hetohet nga SPAK për veprën penale të shkeljes së barazisë në tendera, gjatë kohës kur drejtonte Bashkinë e Patosit. Këshilli i ministrave ka vendosur në mbledhjen e së mërkurës lirimin nga detyra të prefektit të qarkut të Vlorës Flamur Mamaj. Vendin e tij do ta zërë ish deputeti Vangjel Tavo, po ashtu firmos edhe lirimin nga detyra i prefektes të Fierit Raimonda Balilaj, e cila siç tham është nën hetim nga SPAK. Zëri i Amerikës ka publikuar një lajm mbi çështjen e Butrintit dhe UNESCO-s në vazhdon e debateve për menaxhimin e parkut dhe cënimin e kufive të tij. Sipas VOA-s, Shqipëria nuk i është përgjigjur kritikave të UNESCO-s, ndërsa ministri Gonxha ende nuk ka firmosur kalimin e parkut tek fondacioni i ri. Bie punësimi të rive në Shqipëri, ndërsa vendin e tyre po e nxën pensionistët, sipas statistikave të Instat, janë 21.000 të rinj që dolën nga tregu i punës në 3 mujorin e fundit të vitit 2023, duke zëvendësuar me mbi 20.000 pensionistë. Ekspertët e punësimit rendisin faktorët ndikues dhe nevojën për kapital njerëzor, sidomos në sektorin e shërbimit. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka njoftuar se qeveria e tij ka kërkuar Agjencisë Kadastrale të Kosovës të zbatojë vendimin e gjykatës kushtetuese të Kosovës të vitit 2016 që i njohu manastirit të Deçanit si pron 24 hektar tokë dhe pyll. Ai theksoi se edhe pse nuk është dakord me vendimin e gjykatës, ky vendim ishte vendimtar për aplikimin e Kosovës për antarësimin në Këshillin e Evropës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës aqaqe përshëndetën këtë hap. I dërguar i Shteteve të Bashkuara për Ballkanin, Perëndimor Gabriel Escobar, është shprehur gjatë një konference të përbashkët me presidentin Vjosa Osmani se si Kosova, ashtu edhe Serbia duhet të vijojnë zbatimin e plotë të marrëveshjes dhe se Bashkimi Evropian po tregohet e barabartë me të dyja vendet. Sa i përket çështjes së dinarit, ai tha se do të ketë në fokus një zgjidhje të mundshme për vendimin e pakoordinuar për të ndaluar dinarin. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden dhe ish-presidenti Donald Trump u zgjodhën kandidat për president të Shteteve të Bashkuara të Amerikës nga partitë e tyre, pasi shënuan fitore vendimtare në zgjedhjet paraprake. Kjo i hap rrugën për sërritje së një përballjeje si në zgjedhjet e kaluara. Ky ishte fleshi informativ. Faleminderit që na ndoqët.